Persona e detë pa identifikuar ka ndëmtuar të mbjellat e Musa Murselit, banori i fshatit Lubetën të Shkupit, tokën që ai posedon në lisiçë të re, ka atë mbjellur me shalqi. Ngjarja si duket ka ndodhur mëngjesin e sotëm, u habitëm kur pam dëmin e shkaktuar. Kemi pasur të mbjellur rreth 9000 metra, na është shkatruar gjysma rreth 5000. Ne nga kjo nxjerrim ka fshatin e Gojës. Nuk na ka ndodhur deri më tani një gjë me tillë, thot për Jurnal Murseli, derisa tregon se edhe një banor tjetër të Lubetënit, njëti janë ndëmtuar të mbjellat. Murseli ndryshe thot se rastin e ka paraqitur në polici dhe pritet që ajo të rrumbullaksojë dëmin e shkaktuar.